Po, peshkun madh është në lindje, thot Anduena, por në fakt Bledian Koka sot njërën nga strishat e peshkut madh. E ka titulluar Edirama inceneratori vërtet i taksave të shqiptarëve, zoti Bumçi. Po, shumë sakt. Kjo është, mendoj, çështja më e dukshme ku fondet e qytetarëve shqiptar sot, jo përpara 5 vitesh, 6 vitesh, por sot vazhdojnë paguhen për një gjë për cilën ata nuk marrin shërbim. Sot Bashkia Tiranë paguan 80.000 euro në ditë. Po. Po kështu bashkitë e tjera. Dhe asgjë nuk digjet. Pra, po. Mos t'iarojnë bizneset. Po publike dhe private. Publike dhe private. Madje ishte një shifër që publike, fonde publike janë paguar 60 sa milion, private të rreth 40 milion. Po. 100 milion total, pra, që është vlera. Kjo vazhdon dhe nesër, edhe muajin tjetër, dhe muajin tjetër, se këta thonë unë nuk prish dot kontratën. Çfarë kontratë? Ata nuk ofrojnë shërbimin. Ata s'kan veprën për të bërë djegjen. Ata nuk ofrojnë shërbimin, kanë marrë lekët nga shteti, kanë truallin. Ti mos i hiq. Ti mos i hiq licencën, ti mos bëj pagesën. E marrim thjesht nga aspekti kontraktual, administrativ. Ti nuk më ofron shërbimin, unë nuk bëj pagesën. Por a janë në kërkim të zotët e këtyre kompanive? Po kanë 3 vjet. Por si mundet atëre? Si mundet atëre të bëhen pagesa? Pra qartazi. Dhe në fakt zoti Bumçi keni të drejtë se mua më kujtohen raste të tjera, biznesmenësh apo njerëz të tjerë të cilët janë shpallur në kërkim, për cilët është ndërtuar akuza, në sekond ju janë bllokuar llogaritë bankare. Mua më kujtohet shumë mirë rasti Agon. Se si u bllokuan në sekond, u ngrin llogaritë bankare, mbetën punonjësit e gjorë pa marr personat që janë kërkim, kanë kaq vite. Ndërkohë që dhe pagesa vazhdon. Atëherë në këtë rast, ky është shembulli më i rëndë. Normalisht, ky është një skandal që rrëzon qeverinë, pavarësisht përgjegjësisë penale. Aty ka patjetër përgjegjësi penale, se nuk mundet edhe një herë, por sikur mos ketë përgjegjësi penale, po e marrim politike dhe morali. 16 vendime në një ditë. Mbrojtja që i ka bërë kryeminist